Ke menduar ndonjëherë të largohesh nga Shqipëria? Po, patjetër. Un jam edhe i larguar, jam dhe i afruar. Si i larguar? Duke qenë se ke familje në Amerikë. Po, në Amerikë. Po un kam bërë këtë. Un kam larguar mend një herë. Tash më pafsh. Tash ikni ju një herë. Formoni, ndërtoni diçka ju dhe pastaj un fizikisht do ju ndjek. Po patjetër që kam menduar un, duke qenë se kam për te shakas, dhe? Po, po, për te shakas, dhe kështë, dhe theme bësë qeshe. Do, e shikon si alternativ që të largosh për gjithmonë, po, një, dhe këtu, po, dhe ati. Po, fjala për gjithmonë është pak e fort a thuash, se kur më stuaj kur. Dëshira ime është për qëndruar familjes në mënyrë pa diskutueshme. Unë, si natyr, po e them për e të parë, se është në i sekreti madhe, asë në i shkencë, po, si tipologji, mendoj që shpeshherë nuk e gjeve edhe në një vend të tillë. Si natyrë. Flasim gjithmonë sa pozitiv është Isli, sa i qeshur e kështu. Unë më kushton shumë të mbaj busjeshjen, dhe si unë shumë të tjerë. Më kushton shumë të jenë pozitiv në një vend ku jo gjithmonë ka arsye për të qenë pozitiv, ka gjithmonë arsye për të marrë gjërat me sportivitet. Unë mendoj që i gjendur përballë disa vështirësive, sikurse shumë të tjerë, kam zgjedhur ta përballoj në këtë formë, por nuk do të thotë që nuk jam mas i lënduar, nuk do të thotë që ndiem ndonjëherë s'dua dal fare nga shtëpia, se them nuk merrem dot me X fenomene, nuk merrem dot me 7 milion njerëz që në vend që të ndërtojmë diçka të mirë me njëri tjetrin, për njëri tjetrin dhe për veten, duam t'i prishim ato dytulla që ka ndërtuar dikush. Se është ideja nëse Aulona është një businesswoman prej shumë vitesh se ka parë çfarë duhet në këtë treg dhe po ndërton diçka, nëse unë nuk kam lidhje me ty, nuk kam pse të të prish punën ty. Në këtë sens. A mund të ndihmoj? Oh, bravo. Nëse nuk mund të ndihmoj,